surpriza e shtatzanis për Mevlanin ka qënë skenar. Mbrëmjen e djeshme në Big Brother është të dhënë dhe surpriza e Mevlanit, ku personazhi dal nga emisioni dashurisë dhe njohur për historit e tij të ndryshme të dashurisë me vajzat të ndryshme të cilat edhe i ka bërë publike. Sipas tyre, kjo ka qënë një surpriz për Mevlanin dhe nuk është se ishte në dieni se partnerja e tij Ornelda Murati është në pritje të ëmbël, por ndryshe nga si u tha, ish konkurrenti zbuloi pa dashje se e dinte më herët që do të bëjë baba shumë shpejt dhe partnerja e tij ishte 2 muajsh shtatzan. Në fillim ai surprizohet shumë, por më pas ndërsa shikon ekon shpreh se ka qenë ai prezant kur e ka bërë. Pra duket si çdo gjë është e mirë planifikuar nga autori e programit Olsa Momenti, duke qenë se bashkë ato njihen që në edicionin e parë të emisionit të dashurisë në Shqipëri. Më pas ngjarja u shoqërua nga një tjetër skandal, ku në rrjetet sociale të gjithë e kanë bërë tashmë bombastike faktin që të gjithë ata e dinin se Mevlani, partnerin e tij, e kishte shtatzan në moment që hyri në Big Brother, madje ka qenë një ndër arsyet kryesore pse ai ka pretenduar për të hyrë në këtë format, për të qenë më i famshëm dhe për të arritur një audiencë më të mirë tashmë që statusi i tij do të ndryshojë së shpejti duke u bërë baba.